Shpejt i këshuja, çoji lekët Bejës. Do ja çosh lekët Bejës. Babit, bravo. Bjere babit. Në mi të gjitha babit. Ej, babi do lekët. Si dhe kamerën pak më ashtu, se na nxorre çdo. Po. Bjere. Bjere lekët babit se babi do ikë t'i marrë lekët t'i fusi te shtatët. Bjere këtu, bravo. Po Jep. mami, do japësh lek mamit? Jo, jo, mos i jep lek mamit, babit gjitha. Jo, ato. Hajde këtu, hajde këtu, denare, jo, se ta bëjnë me hile, bjeri këtu. Tjetër. Bravo! Do i shlysh. Na këtu, na, na, na. Na, Jo, ato mami, s'ke që do ato mami, ato ja dhitë. na, ti shevi babi këto trashët. E mere mami, do. Bjeri mami prap, ik meri prap jepja mamit. Denaro, hajde këtu, se do të më bletë ca gjona, hajde këtu. Bravo. Ne Do. me nëna bijes to. Po nëna bejes. Nëna bijes. Jepi ato lekë të vogla bejes. Ej. Na, jepja nëna bijes to. Ik që nëna bijes. Ik jepja. Jo, jo, se janë shumë ja që nëna bejes, nëna beja 2 milion Jepja lekë. bijes. Ik. Jo, jo, që me ja dhënë bejes, hajde këtu tjere. Tjere. Jepja. Si si, iku, hajde këtu, ore, bejes, jo bejes. ore. Hajde, jepja nëna bijes. Shpejt. Ore, ti. Leje bosh. Ti. Jo, se janë 400 euro aty. Sa i dhash bejes, më rëmë, 300 euro, që me i dhënë me bejes. Bjeri pa babit, bravo, edhe tjetër. Jo, babi se babi. babi do të blej. Jo, jepi E, mami gjithë. Denaro, po ja dhe lekët babit, babi minimumi Mami. do t'i shkatroj. Minimum. Edhe ato aty. Shpejt. Bleja babit, mba ato 5.000 leksha, 10.000 leksha, ti se janë shumë të bukura, se kanë dhe një ngjyrë blu, edhe janë komode. Bjere këtu, bravo, bjere këtu babit tani. Nëse ti ja, nëse, ja ja pun, nëse ti ja je babit të gjitha këto para, I shkryj o po. nëse ti ja je babit të gjitha këto para, diçka e bukur do ndodhi. Besoj se mund të ketë... Kështu në njëri në i dhuratër. Ej, ej, e prishi atë o gozë. Qa është të prish? I kanë dhe i po them dhe njërë, mos i prek gjërat që s'duhet i prekësh. More vesh. O çuna, 3000 veta live. Denaro, hajde këtu më dha, se duhet me... Jo atë më, po se nuk është për ty më shok. Kap një patllake më, çfarë tu kap çato ilaçe grashë? Ej, mos i thuj kështu me ti ashtu. Atë kanë rraf hiç. Kush me më rraf mu mër budall? Kush ai që do me më rraf mu? Ej, Jam të bo çunin e dytë do t'ju mysir. O Denaro, do ikim ane, hajde ikim ane. Ma pa karikusër ti, a kam karikusër? Daku do visha ne sepse je tu bo shumë prapsina valla. Po nuk do rrim durojmë ty tëm ditën më valla. Po si jo, ke 2 vjet që na shmene. Çe kur ke ardh këtu ti ka ndryshu shtëpia. Shtëpia bela. Vetëm sherre do. Hajde. Hajde. Ik se do ikja nën babi. Hajde. Ik dile nën me babi. Që kur ke ardh ti në këtë shtëpi edhe vetëm probleme më shok. S'po flemi i natë rehat. Hajde. Ik te babi. Hajde. Ti makaron. Po hajde më se e bela në këtë shtëpi më shok. Problematik që i vogël. Si jo, jo. Hajde më shtu. Pis uaj. Pis. Pis. Pis, o pis uaj. Tani hajde këtu të themi gjë. Ti, Dhe se do biesh anë. kur të rritesh, do bëhesh i vogël dhe të vritesh? Apo? Të rritesh si më i vogël zama. Jo mos e kam pas thënë ca në për kopsha. E. Ha. Denaro për Po zot. prek, është që po bën. O Denaro, po çfarë të bëm më dha? Po çfarë jo më dha, po djali mirë më shok se jetu na Fli gjumë, ik se do fli. jetu na shkatru shtëpi më shoku. Çe kur ke Ik fli me nëna. çe kur ke lind ti nuk kemi bo i nat gjumë rehat. Me flejt e robi si rob. Për natë tu flejt në 5 mjesit. Prej bythës tate. Çfarë faj kam unë? Hajde këtu tani. Tani, kur të flej babi gjumë, minimumi mos bërti dhe mos qaj. Minimumi. Pastaj maksimumi janë gjona që do t'i kuptosh me kalimin e kohës. Ja, e. Beja, ja ku erdhi Beja. Atë nxjerrje në kamerë Beja. Se s'e kanë nxjerrë, s'do Beja me ta në kamerë. Atë më nxjerrje, se s'ka gjë. Kështu. E u e Se keni. shumë e bukur je. Kjo është Beja, ju që se njihni. Ta mora Beja. Ti ku po xheloski. Ta mora Beja. Ta mora, ta mora. She ku ta mora? Ta mora. Hajde këtu. Jo, jo, është e imja. Është e imja Beja. Jo, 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 jo. Është mami ime. Mua. Është mami ime. Është mami ime. Jo, jo. Jo, jo, jo. Është mami ime. Është ma... Bia, bërtiti Bies. Hajde këtu moj ti. Bia, është... Oh, më fal, mi, mi. Jo babin tuaj. Ja, ja, mi, harrova. Po se është mami ime ajo, o ti Denaro. Se kush më ka pjellë mu, lopa. Ajo më ka bë mu. Është mami im, pastaj është gjyshja jote. Në mami. Ore ti tani, okej, ta mora Bejen, hajde këtu Beje. Ja, pudhe, pudhe. Ta marr Bejen, unë, oh, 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 oh. O që mora unë Bejen. Oh, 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 oh. Ja e ku. A Bia hajde këtu. Eri, eri, kështë si më rreh? U, babi rrefti? Grusht, grusht. Babi? Mirë, Beje do flejmë bashkë sot. Unë do flej me Bejen sot. Ej, ej, ej. Beje, unë un do ike bëj nani nani me Bejen. Hajde ku do të bëj nani. Ika të bëj nani, ika. Ciao. Në mami. Jo, jo. Ah, si slemër, shpizë për Bejen të këput ke. E ka vetë. Iku, iku të dhoma vetë, iku të dhoma. Live i vërtet. I live me vërtet, pse po ta...